Ndryshimi i rëndësishëm i elektronegativitetit në mes të atomeve të ndryshme të oksigjenit dhe karbonit, i barabart me një njësi, rezulton në zhvendosin e qiftit elektronik në grupin karbonil në drejtim të atomit të oksigjenit me elektronegativitet më të madhë. Për shkak të kësaj, lidhja dy fishe është polare, ku atomi karbonit është poli pozitiv, kurse atomi oksigjenit është poli negativ. Polarizimi i grupit karbonil rezulton në forca tërheqës e dipol-dipol në mes të molekulave të aldehideve dhe ketoneve. Ky bashkëveprim është aq i fuqishëm për të rritur relativisht pikat e vlimit të komponimeve karbonile në krahasim me komponimet jo polare të së njëjtës masë molekulare. Sidoqoftë, molekulat e aldehideve dhe ketoneve nuk kanë bashkëveprime të lidhjeve hidrogjenore për shkak se atomet e hidrogjenit janë të bashkangjitura vetëm me atomet e karbonit. Si rezultat, ata posedojnë pika të vlimit më të ulta se alkoolet korrespondyese.